Dos metimos el 3. Pobre. Che. Jo, e dil, dil, veç me të rëgë vend, që qëtu të kjoj lapsi, ose këto tre pikë, qëtu dyjat janë. Ski pun me share, Abur, han, po lëpë di pun. Ja, më së shtë një sotë. Faleminderit edhe juve urimin, sot dola me të dashurin tim, me burin tim, hajde që të për shëndetje Abu Hamze. Po, valla, qëre, skuqi e ki taj filteri, veç pak. Po me hekë, ne? Abu Hamza. Filter ku po shumë se syzat si kam, efekt. Po më qëtë si më kone lume me karin. Efekt, efekt, efekt. Qëto efekte ka mundësi? Ajne moment bite, shud ligun. Të ndërruar miq, për shëndetje pa qaj Zotit qoftë mbi ju. Sot jemi nata e dita e 14, pra, e muajt Rexhep. Nesër jemi 15 e muajt Rexhep. Si që kemi thonë në ligjeratën e muajt Rexhep, pra muajt Rexhep është një prej katëve shenjet. Kur themi të shenjet, një shejtëri. Ky muaj, këta muaj janë përmend në surën Teube, ajeti 36. Shtohet pyetja pse s'u ka përmend muaji Ramazan. Muaji Ramazan e ka vlerën e vetë. Muaji Shaban, që vjen pra pas muajit Rexhep, mas 15 ditëve, ajo ka krejt tjetër vlerë. Por, kur themi muajt e shenjt, edhe Zoti i përmend, edhe përmes profetit, cilat janë ata muajt e shenjt, atëherë kjo shejtëri ka një vlerë shumë të madhe. Pra dhe të lumët ata të cilët mundën me ishtu ibadetet, sadakat, adhurimet, pendimet, veprat e mira, vizitat e të vjetrit, se ndoshta vitin e arshën të Rexhepit s'keni me mund ma me vizitu as nënën, as babën, ndoshta kam ju vdek, apo dikush tjetër. Prandaj, kur themi muajt e shenjt, jo na, po Zoti ka thonë, kjo nënkupton se është me të vërtet një muaj që ka vlerë. Prandaj, ne kemi agjeru ditën e parë të Ramazan, të Rexhepit, muajt Rexhep, pastaj tash dita e 15 e muajt Rexhep, dhe dita e fundit, mas 15 ditve e muajit Rexhep. Arsyja pse agjerohen këta muaj, janë sepse Zoti në hadithu kutsi thot, këtë muaj, një dit agjerimi, të këti muaji, e na po i bëjmë 3 dit, e dikush i bën edhe të hanë e tejte, edhe ajo bën, po nuk ka hadith për ata. Do me thë, nuk ka gojdhon të sakt për të hanë e tejte. Po i ka bëhë dikush, që o ka njëri një problem. Por, obligative më themi, se ka obligu Zoti, po profeti ka thonë, që kush agjeron ditën e parë, ditën e parë, edhe ditën e 30 të muajit, Rexhep, për një ditë, thot, e që agjeron pra nesër që do të dalim agjerushëm, ta shumë varet për jo të gjithë, po që ata që kanë dëshirë, thot, është sa një largësi, largësi prej gjehenemit, do të aketa i personi, sa një vjetë u dhëtim, që ko, me mija kilometra, do më thonë, një vjetë, sa mundet njeri me mija, me qindra kilometra, që mundet në udhëtu mbrenda një viti. E kjo, kur e ka thënë këtë profeti, Muhammed, pa që e Zoti që mbi të dhe familjen e ti në vitin në 1400, atër ka pas udhëtim vetëm me kuaj, edhe me deve. Por tash, merën i me mend, udhëtimet e tona që janë me aeroplan, me vetura e kuta diun. Prandaj, të lumët janë ata që kanë pas shansen me dëgju këtë ligjerat që unë jam vetëm në shërbim të juin, se për para ndushta i kam të regu, po i kam të regu veç miqët që më kanë rrethu, edhe diku shë vete ka ledzue, ka përkëthy nga gjua anglezë, nga gjua arabe, turke, persiana, etjera, etjera. Kështu që të lumët janë ata të cilët, sot që tu jeni 122 veta, për mua mjafton se vapi veç 2 veta me agjeru nesër, është i mjaftushëm. Por, mos e lejoni një dita e nesër me e 15 dhe e fundit me u kalu pa agjerim.
E tash, çfarë agjërimi është ky? Pra, ky është agjërim alternativ, i thënë, agjërim na file, por profeti Muhammed na thot, innemel amalu be nije, çdo punë që e boni me nijet. E ti kur e bon një punë me nijet, ti duhet me dit pse po e bon atë agjërim. Kështu që, ky agjërimi është për hir të muajit Recep. Prandaj, para se me hy në agjërim, do të me shku me këqyr hanën, do më thënë që se shihet në barët që se janë kohrat e vrënta, nuk mundar më po, me shiku hanën, ku nëse mundeni me pa, nëse s'mundeni nuk ka drejt, nuk ka dert, edhe me lutë Zotin, o Zot, faleminderi teje që ma ke zgjat, që ma ke dhënë, me mund me pa këtë hanë të muajit Recep. Pas asaj, përgatitja, pra prej 12-ve veç fillojmë me hy në ditën e 15 të muajit Recep, pas asaj është shumë mirë me bo gusul, pastrim të trupit. Ju që ka jeni të martuar, normal, nuk është problem që ose e bëni guslin edhe pas mardhanjeve intime, është gjë normale, a ju që ka nuk jeni të martuar ose nuk keni nevoj as mardhanje intime me bo se keni pas para disa ditëve, a është problemi juj, por edhe nëse nuk bëni, nuk e merrni guslin për mardhanje intime, ju duhet ekstra me bo gusul pastrim fetar për njetin e muajit Recep. Edhe pastaj, ngriteni, pra boni Bismillahirrahmanirrahim, vetin banjo duhet me thonë, pasi që nuk jemi të veshur. Bismillahirrahmanirrahim, vendosa me marë gusul ose shqip pastrim fetar për hir të muajit Recep. Në veti e thonin, në mendjen e juj. Vendosa me marë gusul, ose pastrim fetar, vendosa me u pastru fetarisht, se na pastruhemi, lahemi prej djersitjes, prej qefit, po kjo është ekstra, edhe nëse djeje la, ti son të kimu la vetëm për këtë punë, pra, vendosa me u pastru fetarisht, për hir të muajit Recep. Pra, hanën e kemi këqyrë, kemi lutë Zotin, kemi marë këtë gusnit, edhe ngritemi në syfyr, syfyri është derim 5 e diçka më duket, imsakun, do të me këqyrë sigurt, po keni libra, 5 me lonë mjafton, mundën i edhe ma heret në ora 3, 4, 2 me hangër i syfyrin, edhe me ramë e fletë, hiq nuk është problem, sepse edhe dita është e shkurt, besoj që ka një problem gjatësi të ditës, çdo kush mundet ma gjëru, edhe pastaj, gjatë ditës, ka kemi thënë vepra tjetër është, me dhe një sadaka, sa të ki mundësi, 1 euro, 1 euro, por, me bo një jetë, për hirë të muajit Recep, kretë që ka boni për hirë të muajit Recep, sepse muajit Recep o shenjë të ri, që kjo është shumë e rëndësime di, prandaj, jepni një sadaka, sa të keni mundësi, nesër pra, edhe e treta kjo, e katërta, është sa ma shumë, minimumin dit, me bo estakfirullah vë tubu i lek, 100 her minimumi, estakfirullah vë tubu i lek, pra, këtë thoni, 100 her, e katërta, e pesta, ju që falë një namaz, mas namazit të akshamit, pra nesër, edhe sante, mundeni me falë, po për ditën e nesërme, nesër, mas namazit akshamit, deri në mëngjes, mas 12-ve, 13-ve, në falë një, 12-ve, 1, 2, 3 natës, du të me falë prej 2 deri në 20 rekate. Namaz për muajin Recep,
Marrin mend, muaji Rexhep është, nëse Zoti ju ndryshon muaj, ju ndryshon gjendjen e juaj, qoftë financiare, qoftë shpirtërore, qoftë ju bën ndryshime në jetë, besoni se në qëtë muaj, në qoftë se ju ndryshon, tjeni të sigur se jeta juaj kam ju ndryshu. Prandaj, nesër është 15 muaj të Rexhep, Estagfirullah ve etubu ileyk, estagfirullah ve etubu ileyk, estagfirullah ve etubu ileyk. Falem o Zot ty po drejtohem, falem o Zot ty po drejtohem, falem o Zot ty po drejtohem. Pse themi këta? Sepse profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, na ka mësuar se zemra është shumë e pastër. Po ajo çaq shpejt përlyhet, thot një mëkat që e bën, sa një pikë e zez futet në nxihet zemra juaj. Çdo mëkat i vogël e nxin zemrën e juaj. Në momentin kur kaplohet nga nxirja prej mëkateve, atëherë thot, mo nuk depërton as lutja, as mirësia, as shpirtëroria, as njerëzilliku, as turpi, as dashuria, as respekti. Zemrat tona bëhen aq të forta sa që më edhe loti jon bëhet sigur. Prandaj thot me një rast, njerëz ata të cilve loti ju ka bërë gur. Se njeriu i cili e ka njollos zemrën e vet me arrogancë, me mëkate, ju e dini edhe Jezidi ishte besimtar në një kohë, thoshte La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Po edhe Jezidi falte namaz, po qaj i njëjti Jezid u ngrit dhe e myti e masakroj nipin e profetit Muhammed, Imam Hysenin, të cilin sa herë shihte profeti e puth të këtu në qafë, prapa qafës. Edhe Hasanin e puth të këtu në majet buzës. Edhe i thoshin, ja Resulallah, pse thot Hysenin e puth prapa qafës e Hasanin e puth këtu në majet buzës. Thot sepse Hasani ka qenë më i madh se Hyseni 1 vjet e gjys. Thot Hasani shehadetin, martirizimin, vdekjen ka me pas prej këtuit. Edhe është shumë e vërtet se kur e ka helmu gruja vet nipin e pejgamberit që Jezidi e ka urdhnu, këtu thot në gjenaze i ka dal gjaku i gjelbërt prej helmit, si thartin, helmi ja ka prish trupin. Ndërkaq, Hyseni ka qenë këtu, thot, ky do t'a kitë vdekin që adetin prej qafës. Edhe, deshta me thonë që, edhe Jezidi jo kanë mështimojnë. Po ati qatë shumë një nëzi zemra, mo aj nuk ka pas rahmet, aj mo nuk ka pas logik, se hej, zvanë me mytë djalin e nipin e pejgamberit. Kështu që, për me i pastru që ato pikat e zeza që i kemi në zemrën tonë, në aspektin shpirtëror, se zemra është e kuqe, a është në gjërmishi, po nga aspekti shpirtëror, zemra tona ndoten, si kurse, do më thënë, me pika zeza nga mëkatët. Prandaj, sa ma shumë, e stakfirullahve e tubu i lek, e stakfirullahve e tubu i lek, ose në Shqipë, falem o Zot, ty të falenderoj, falem o Zot, ty të falenderoj. Pastaj e kemi edhe të fundi si shtam pra namazin na file. Mas kësionim i bo 20 rekat, ani pse ka thënë profeti, 2 deri 20. Po, nëse je i loshëm, edhe nuk ki koncentrim, ma mirë është 2 rekat, një falë, që shduhet, se sa, me i falë, ku ta dihun, me i falë 20 apo 15 rekat. Prandaj, të nderuar miq, unë tani do t'i bëj 2 loje të namazeve, edhe nga mezhebi Hanefi, edhe nga mezhebi i Ehlibejtit, qësh duhet me falë 2 rekat namaz, na file. Do me thënë, këj namaz na file, për muajin Rexhep,
e falni pas namazit akshamit, pas ja namazit të jacis, deri para mëngjesit, mbarët sa rrinë natën. Edhe ky rekat i ka dy nga dy rekat. Rekati i parë është Elhami, edhe tri herë kul huvallahu ehad. Rekati i dytë prapë edhe tri herë kul huvallahu ehad. Unë veç në duhet pak kohë ta marr një abdes, edhe ta falim bashkë, ju mundeni ta tash këtë video. Unë do të vendosim me njëherë në YouTube kanalin tim, qëtë video në shkurt, edhe aty do të shihni se si e falin namazin, edhe nga mezhebi Hanefi, sepse qëto e kam studiu, unë me drejsen e kam studiu, nga mezhebi Hanbeli nuk kam njohuri, as Maliki, as Shafi, se kanë ja do dalime shumë të vogla, edhe nga mezhebi, jo mezhebi, po nga Ehli Beti, me pasë si u ka falë vetë Hazreti Fatimia. Nuk ka dalime, por me rëndësi na do t'i falim vetëm dy rekate namaz. Pra, duhet falet dy rekat namaz na file për muajin Recep. In e mel e amalu bin neje, mos harroni. Gjdo unë vlerësohet e Zoti si mas një jetit. Ju, që nuk dini me u falë namazin. Me bo, estakfirullah, pëndohëm o Zot faleminderit për te, pëndohëm o Zot faleminderit për te, ose, mundeni pra, me lishu videon, që une do të incizoj, do të bëj në mënyrë praktike, po do të bëj edhe në internet, edhe do të qes një pjesë vetëm të namazit, të ashe nali edhe me një herë e lidhi tjetërën, do të me shku pak me marë abdes, edhe do të flas, do të fali praktikisht dy rekat namaz, shu që ju qka nuk dini, mundeni lirisht, veç s'ka nevoj me qitë për para ku faleni, po mundeni me qitë anësh edhe me ndëgju zonin të, edhe me vepru, me shku, pe poshtë, të nartë, namazin e keni të krymë. Gjithashtu, këtë namazi, do tjetë pra dy rekat namaz, po këtu do të kemi tri herë kulu valla. Ndërsa, në namazin, njësoj si kjo, falet edhe namazi sabajt, por jo tri herë kulu valla, por një herë kulu valla. Na mundemi me thonë edhe surë tjera, por na përshkojmë të maj vogla, maj shkurta. Shu që ju qka nuk dini, ju qka nuk dini me falë namaz, hajde thoje një vetës, Bismillahirrahmanirrahim, me muajnë Recep, me anis me marë edhe namazin me falë. Shkonin banjo, une përshkojmë banjo, po marë abdes, edhe po vim këtu pe falin dy rekat namaz së bashku. Pra, për namazin e natës e Recepit, mas 12, veç paska kalu, 12 e 15. Kjo falet çdo natë të muajt Recep, po sidomos edhe nesër. Nesër është nata e 15. Syfyrin du të mu ngrit, me ngran, mas haroni, edhe me agjeru, vendosa me agjeru, ditën e 15 të muajt Recep. Edhe tjeni sigur që i keni shpëblimet fantastike, keni me po që shkam ju ndryshu jeta, se jeta është monoton, që se është e njojtë si e djeshmja. Prandaj, hajde u dhubillahim në shejtani, radim, bismillahirrahmanirrahim, shkoni me një abdes, edhe shihemi mas 5 minutave. Unë këtë video po e ndali, në mënyrë që të pohët pjesë, sepse do të vendosi në kanalin tim në YouTube, që namazi do t'jetë veç masi incizuar. Tash me njerë po e ndali, edhe me njerë po ja fillojnë. Tash i komë s'ka këtu, selam aleikum, motra, po falimderit, aleikum selam, Leila, followet host, djali pjes, aleikum selam, Freja, mashallah, falimderit edhe për juve, zemër, aleikum selam, motra i vale, për e nasirit, Lyrian, pikpytje, feja ty Albanie. Selam aleikum, Abu Bekir të pali. Aleikum selam, vlau e Abu Bekir. Amin.
Të Muhamedi u martu me Aishën kur ka qenë 9 vjetë. Jo, nuk ka qenë. Kjo është hadithi rrenshëm që e kanë shkrujt jo muslimanët në petkun e muslimanëve. Po, ky hadith, në qose ju e keni lexuar, është e vërtet që shkruan. Mirë po e shkrumja është e rreme, ndërka që e bomja është e vërtet. Profeti Muhammed ka qenë 40 e diçka vjeçar, Ebu Bekri, shoku i veti, ngushtë që shumë e ka dashtë profetin Muhammed, bashkarish me ta kanë hecë në përjet, derisa ka ndru jet, a e ka lutë vajzën e vetë, Hazreti Aishën, i ka thënë vajza jeme me u martu për profetin Muhammed. Edhe sallallahu alaihi vali, Aisha ka qenë 18 vjeçare, sepse historiografët dhe që e kanë shkrujt historiografinë dhe tefsirin, 80% i tyre thojnë nuk është e mundshme Aisha me qenë 6 vjetë, mande me hynë dyshek 9 vjeçare, 6 vjetë o feju, 9 vjeçare u martu. Ku me ditë sa me qenë e ma dhe ajo e zhvillume, prap një burë 45 vjeçar, plak është për atë vajzë 18 vjeçare, 6 vjeçare, 9 vjeçare. Nuk ka shansa, kjo është e rreme, po edhe ju kush këta të krishterët që na atakojnë, për shkak kanë edhe ndoshta të drejtë, sepse i kanë lexuar hadithet e librave tona. Por, qose hulumtoni, unë prandaj, unë kam qenë me ehli sunne, kam qenë deri në moshën 27-8 vjeçare, 15 vjetë kom studiu për ehli sunne, edhe prap studioj edhe 70% që i diturive të mija i kom prej ehli sunnetit, mezhebit Hanefi, edhe 30% edhe tjera, derisa vdes jam të jashtu prej ehli betit, sepse nuk ka dalime, 95% janë të njajta, kështu që une vetë, si me dresante, kure kom ledzun, Sahihul Buhari, qëtë hadith, une kom fillu me dyshu në atë profetin Muhammed, që paraqitet në Sahihul Buhari, edhe në hadithet e rrejshme. Ehli Betit janë originali, sepse Ehli Betit të 12 imamët janë masakru, janë myt, janë helmu, vetë anit, edhe sunetit profetit Muhammed. E kanë rujt me shpirt e me zemër çdo fjalë të profetit që kanë shkruajt, çdo vepër të profetit, edhe vetë fatimja ka qenë vepra. Kështu që alte çurenos nuk është e vërtetë i nderuar, por nëse keni besu deri tash nuk keni pas faj, sepse njerëzit nuk kanë dalë me tregunit të vërtet, ose nga naiviteti, ose nga i nati, se mos po i ullet vlera e atyve librave. A, nuk jam kujdes për vlerën e profetit Muhammed, që kanë dasht me na njëllos, me pedofili e këta dijun. Prandaj, unë jam ajo me izmin Allahot, me dëshirën e Zotit, kome fol, kome punu, deri sa të vdes, me tërgu një realitet, pa marë për asysh që po atakohem me loj loj gjanat cilat nuk më përkasin mua të më thoni, fjallë të kësia, por shka me po, tash duhet me zgjedhë, kjo puna është shumë e vështirë, është shumë e gjemba, shumë e therra, po duhet pa tjetër, kure din që misioni shumë i mirë është, nuk ka me lanë personalitetin e profetit Muhammed, pa që e Zotit që është mi ta asniherë me unë një losë kush se si profeti Muhammed se ka bata. Jo betë qëfartë. Aleikum selam, ketë si aleikum selam, faleminderit. 9 vjetë, nuk u ka martu. E kam një pytje ketë si urnani jo betë janë. Nuk po kam dikush kush me më një mu këtu, me më ledzu që to dërisa që këtë marë abdesë. A këshurë më s'kam dikon të këtu në life-in tim, i sasë po e njo nëjësë. Allahume salli ala Muhammed, ve ali Muhammed. Plot, zemra mi pas keqiu be Ebu Orhan, ta këshurë sa 2, 4, 6, 8, dhe 12. Ja, 12 imamët mi pas keqiu, bravo. Se numrin 5 e kom shumë e rëndësi, ashtë e hlibetit, 12 ashtë imamët 1, Allah. Ok, Francesco, kërkojmë falje, tash përshkojmë me abdesin, me marë, edhe do të falim së bashku.
Pastaj mundemi live me ju. Jo, e ka lexu atë çka e ka dashur zemra, jo truri. Jo. Jan lexu, zbesoj unë truri, s'po të kuptoj, pak filozofike. Nasër, po garant, e kanë lexu mirë e ki, tash e mora vesh. Do më thënë, e kanë lexu ato çka ja do zemra, po është problemi pse kush e ka shkrujt. Mos e kanë shkru ato çka ja do zemra, se ka pas profeti Muhammed lloj-lloj mënyra. Okej, okay, be, vla, jo be, qëfarti. Më të apë një qaj kafe të shkë. Jo, po marr abdes edhe kam e bë namazin, kam e bë namazin e Ja, natës. në gjyrat e ki problemi. S'ka dert, se po duko ma kështu energjike. Vetë si kom luj vuzëm, më ndalin të kuqe. Vetë tash të shoj një herë se na kanë fleqë fe. Okej. Okay. Do me na kalëzu ti kur më ula, s'ka problem, zotri, malusa, s'keni nevoj me nejtë, unë e hyna këtu vetëm për miqtë. Miqtë e mi, ju ofendoni sa të doni. Shkogun. Jo, për kuqë, si gjithmonë, ka shumë, ka 90 mirë, një 5-2-3 të qi që folin fjallë të e të regova që ka duhet ma gjëru nesër, të qojnë si fyrë shala. Selma, aleikum selam. Hënë e djelit e kanë parë edhe kur njerëzit kanë qenë pagan. Hënën e djelit, jo zemër ti, hëna e djelit është dhëtë me këqyrë ditën e parë, se edhe herën e kalu me këtu e keni keq kuptu, Gjoni, do më thënë hëna, kur del ditën e parë të mujit Recep, është gëzim, edhe na e këqyrim hënën, ama nuk e adhërojmë hënën, vetëm e këqyra është që ajo ditë. Edhe dita e 15, e këqyrë nëse e shi, a është një mrekulli e Zotit, hëna. Prandaj, jo për adhurim, Zotit në rujtë. Jo, nuk rritë të ankon. Jo, Zotri Luani, nëse ka mundësi unë dhe sa të bom gati për abdes, aje të bom që ati bloka sa të mundët. Okej, tash po i bëj të nderuar miq, jemi 302 veta, po i bëj një 2 minuta ndërprerje, në mënyrë që këtë video do ta fus në YouTube kanalin tim, edhe nesër me mund edhe tjerët me po, ndërka që faljen e namazit, gjithashtu do ta bëj një video ekstra. Rrini këtu me mua, edhe me një herë pas 2 minutave po rikyqëm, kush dëshiron në faljen e namazit me pasi e bojmë, mundeni edhe ju me shku me marë abdes, edhe falim bashk, ose ta keni vetëm si argument, pastaj, mas gjysore do ta qesë në YouTube, po nesër mundeni me falë, se është nesër është dita e 15 e muajit Recep. Esselamu alaikum, për 2 minuta këthehem.